Nga qadra e protestës së Partisë Demokratike, ish kryeministri Berisha, duke i drejtuar Ramës me epitetin e Dimaska, tha se atë e pret një fundit meshëm, duke i krahasuar fatin e tij me atë të Noriegës në Panama. Berisha i tha Ramës të ikë sa më shpejt, ndryshe do vinë ata që ish kryeministri i cilësoi rambo të demokracisë. Ka ekzistuar në Panama një si puna jote i quajtur Noriega, edhe ajë mbushi vendin me drogë. Një ditë marinësit amerikanë zbarkuan, e gjetën në bunkerin në Shkretirës dhe i dha 101 vjet burg. Po t'ja fjalën, ik shpejt, ik shpejt, se nuk do vinë marinësit amerikanë, por do vinë këta rambo të demokracisë, se jo gjelati diktaturës Fatmir Xhafa, po dhe gjelati të diktaturës Enver Hoxha, Spiro Koleka, Kristaq Rama, nuk të shpëtoj dot, largohu, shparu, qerohu, sa më shpejt. Për erë të parë në protestën e demokratëve u përmendë bashortja kryeministrit e punësuar së fundi në bordin e një banke private në vend, por për Berishën pas kësaj fshihet diçka tjetër. Ti shton çdo ditë më shumë kontot tua bankare në parajsat financiare nëpërmjet bankës në kryet të cilës emrove në një akt unik bashortën tënde për të la parate vjedhura qytetarëve shqiptar. Më herët para ti kreu i grupit parlamentar demokrat Edi Paloka siguroi edhe njëherë se protestet demokratëve nuk do të mbyllet para se shqiptarët të sigurohen se do votojnë si qytetarë të lirë. Paloka garantoi se protesta e demokratëve do jetë paqësore. Asnjë lule nuk do të kpusim ne. Asnjë pemë nuk do të digjet nga demokratët.